besoj në repriz. Me dëshpërim u larguan nga fusha, jo për paraqitjen e tij apo zëvendësimin e trajnerit, por nga ndëshkimi me karton të verdh për shkak të vonesës. Pavarësisht kësaj, Alden Shkriel doli nga dueli si hero pasi me golat e tij fush Kosova në poshtë i Ballkanit me rezultatin 2-0. Sulmuesin nga Mali Zi, golin e parë realizoi në minutën e 19, ndërsa të dytin në minutat e para të pjesës së dytë. Në anën tjetër, Ferrandasit provuan të shënojnë gol, por tentimet e tyre i ndali me sukses portieri Davide Borsellini. Trajneri këtij të fundit, Burim Shala, tregoi si erdhën tek triumfi lojtarët e tij. Ndallimin e bëri disiplina taktike, cilën lojtarët ishin e përpikrinë 100% i zbatuan detyrat, jo pse i zbatuan detyrat, por angazhuan maksimalisht edhe ato çfarë kanë punuar, çfarë kanë përgatitur në stërvitje, që ti kundërvijën Ballkanit e kanë kryer në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndërsa trajneri i Ballkanit, Ilir Daja, zbulon problemin e lojtarëve të tij. Sot nuk kemi bër ajsa duhet në drejtim të motivimit dhe këtu marr përgjegjësinë unë si trajner, sepse mbasi bëm dy ndeshje shumë të mira me Malishevën, qoftë kupë dhe qoftë në kampionat, menduam që e kemi ndeshjen e fituar përpara se të fillojë kjo. Kjo ishte ndeshja 4 të radhës pa humbje dhe pa pësuar gol për fush Kosovën, duke grumbulluar 19 pikë në vendin e parafundit, ndërsa Ballkani mbetet lider me 51 pikë. Burim Shala.